Shoqëruam edhe me lajmet flash të orës 8, po fillojmë këtu me pjesën e dytë të programit të mëngjesit për ditën e mbarë. Mirë mëngjesit gjithë ju që sapo jeni zgjuar dhe jeni duke u shoqëruar me ne qoftë përmes ekranit apo edhe përmes 5 frekuencave të radios 21. Tani do të zhvillojmë bisedën me mysafirin e parë të programit të mëngjesit. Është këngëtari Gazmend Kelmendi, i cili para dy ditësh ka publikuar këngën e tij më të re, këngë të cilën e ka realizuar në duet me këngëtaren Silva Gombardi, që në fakt është projekti i dytë i Gazit në duet. Kështu, singla, solo, ka dhe këngë të tjera, për cila do të flasim në vazhdim. Gaz, mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Gaz, e thash që është duet i dytë, apo? Me po, Silven. Po. I pari ka qenë me Ylken, po, Ylka Kushin. Po, Ylka Kushin, vjetë. E kemi okay. Pas, një kështu si ripërponim të këngë së Afri Muqicit, ku jesante. Po. Kurse tani është dhe më projekti i dytë. Me Kismet, me projekti i dytë. Po. Cilë kanë qenë bashkëpunëtorët, titulli Me Kismet, një fjallë që përdojnë? Me Kismet është shkrujt nga një tekstu që është në Shqipni, dy step e vajmën okay. Endri, për në rrëqe vajmën, është si projekt nga Marcel Gunga, edhe është realizu i në gjizumë me studiot e Edi Balili, një po. Ka qenë kërkesi joqa që me realizu këngën bashkëpunim me Silve? Si ka orë deri të jo, faktikisht këtë... Edhe e dim që tjeta në Suedi, Silva në Shqipëri, po, po, distance e madhe. Po, faktikisht këtë këngë e kam si projekt prej muajit janar, edhe ja kam ofru dy këngëtarëve në qënë fillim, po së është realizu, kurse rastësisht e ka cekë edhe Silva në intervjist, rastësisht ka qëlluaj në studio për një projekt saj, ja kam ofru ata djemtë, si këngë, do më thonë, si ide. E koncepti këngës ka qenë pak ma ndryshe në fillim. E ka marrë Silva, e ka ndëgju, i ka pëlqyë dhe e ka ndru pak e konceptin edhe kështu ka deri te po. Bashkëpunim. A gjithashtu me këtë këngë kemi pasur edhe një xhirime festive që kemi pasur para pak ditësh. Si u prit nga kolegët, nga... Më ka shumë mirë, se dhe atë natë, mbasi që e banën performancën edhe ditë tjera që qëllu në zhërime, pa të reagime shumë pozitive prej kolegëve. Po. Kështu që është në atësi. E këngën e ke realizu gjithashtu në Shqipëri, është po, realizu po, dhe... Po, gjithë që ka është realizu edhe po. Me videoklip atje. Zhanri i muzikës që performan qofë në për nejët ndryshme në për dasma, është kryesisht popullore. Po. Zakonga është pak ma e but, le të themi. Është ritmike, mirë, po jo popullore. Ja, normalt, është ndoshta pak ma shumë komerciale. Po, komerciale. Sa ki të vështirë me funksionu për deri sa jetën, kryesisht në Suedi, edhe këtë këto net, këtë organizimet mbahen kryesisht në Kosovë edhe në Shqipëri. A të bjenë shpesh me u thu, a është e lodhshme kjo, a ke pas në moment ku të ka dukë kjo farë rutine pak e lodhshme dhe ndoshta në një farë forme je pendu pse nuk jeton këtu ose diçka tjetër. Po, e vërtet është shumët, është pak e lodhshme edhe normal që më bjanë shumicën e kohës me u thu. Kontaktet jenë ma të rralla ndoshta. Po, prandaj për atë arsye që mos më shkëput për i rrëllave, po më duhet marrë ma shpesh. Ka një edhe familjës dhe shusë një më bëhen pak shusë me hajgare që veç në aeroplan porrin, por vetë kjoj profesion e pëllup, a do më thonë ata. Edhe normal kure do një profesion me zemër, nuk e përbalon edhe lodi. Përveç muzikës, nuk ki ndo një angazhim tjetër që të pengon gjatë kësaj procedurës, të realizimit këngës, të realizimit videoklipit, organizimit të ty në mbramjeve të ndryshme? Jo, ka që dy vite kam punu, 4 vite në aeroport Danimarkës që kam ato ofer, edhe që dy vite kam lanë punën, vetëm për arsye që ta jep maksimumin angazhimin. Gaz, në fillim bisedet se thash që ki dy këngë që i ke realizun në duet, e tha me Ylka Kuqin dhe ky projekti fundit me Silven. Po. Sa këngë tjera i ke realizu vetë, apo me... Me videoklip, po. Janë edhe 5 tjera. 5 tjera, po. Mirë, po më duket që një vetë dy i e aktivizu pak më shumë. Po, sa i përket muzikës. Po, e vërtet, është këto dy vitet e fundit 4 projekte, apo 5 i kam, 5 i kam. Brenda dy viteve, po, po. Gojat kushtueshme. Po, por nuk është diçka që s'ja ka vlerë. E pas Silves, do të vazhdosh përsëri me duete, apo do me...
kalu në solo tash. Ja, vazhdoj solo. Solo. Solo, po, vetëm kam fillu, dhe më thonë. Më zënë me rend me shku me i zhjedhë këngëtarët nga Kosova, nga Shqipëria. Jo, po, faktikisht edhe kanë me Ylken, Miti, Hamid Geci, a i ma, rastësisht kam cilu studio për tjetër shka, ma ka fru si dedhone, pasaj e kemi përgjithë se këshu. Gazë, përmende ma heret që kanë nga cilën e kime Silven i është propozuar nga studio dy këngëtarëve tjerë që e kanë refuzu i vjena, po. Po. A ki problemet tila shpesh si këngëtar relativisht i ri, plus që e tham kontaktit mungën me këngëtar, a ke tentu me pas kontakte ma shpesh ta me ta, është pak? Jo, faktikisht, se di a javlen ose a guzën me cek se kujtë unë, ja kam afru personalisht. Guzën me cek? Faktikisht, këngëtar s'pa që kam afru këta, ka qenë Artiola Toska. Aha. Por, unë se kam mendu që e veç në dy vide ma herët e ka pas një kanë kismetit, nuk i dihet. Aha. E dhe vëna e ka qenë arsyja, i kam afru edhe këngëtarës nga Macedonia Pandorës. Okej. Edhe e me një respekt shumë të madhë, dhe më dhanë, shumë me thjerësi shumë të madhe e shpreja ta që nuk është natyre e imja edhe në gjdo respekt, dhe më thanë, për atë. Ska gazelë në kongë. Ska gazelë. Kështu që ka që ndoshtë edhe fati. Gaz, për fund po transmitojmë videoklipin, po dëgjojmë kongën, po e shojmë klipin. Të falendroj shumë që ishe me ne, të rojmë suksese. Falendroj shumë për juve, gjithë stafit të vizionistin ishit, edhe është gjithë mund kënasijen dhe që e kam përkjojnë e juve. Shihemi në projekte tjera. Mi që përfundojmë të edhe bisedin me Gazmen Kelmendin, dhe për fund të kësaj bisedit transmitojmë kongën të realizuar me videoklip së bashku me këngëtaren Silva Gumbardhi, me Kismet.